Policia e Tiranës ka sekuestruar një sasi prej 12 metër kub lëndë piroteknike me fuqi të lartë shpërthyese. Në pranga ka përfunduar pronari i tyre dhe është proceduar penalisht pronarja subjektit, që i kishte vënë në dispozicion ambientin për magazinimin e tyre. Sasia lëndëve piroteknike është gjetur tek tregu ushqimor tek qyteti i Nxënësve, jashtë çdo kushti të sigurisë teknike dhe të futura kontraband nga Kosova. Kemi kapur në flagrancë një qytetar që ka të administruara 12 metra kub lëndë piroteknike fishekzjarre dhe për këtë qëllim kemi bërë kapin flagrancë të personit dhe si që shikoni këtu janë kategori që nuk lejohen në bazë të uzimit të tre ministrave. Kemi lëndë piroteknike të kategorive të cilët shkaktojnë dëme të mjaftueshme ndaj qytetarëve. Të gjithë personat e përfshirë në aktivitetet të tilla akuzohen për veprat penale falsifikimi dokumentave, vulave, stampave dhe i formularve, kontraband me maldra për të cilët paguhet akciz, ose me pezullim të plot apo të pjesëshëm nga detyrimet doganore ose të akcizës, tregtim dhe transportimi maldrave që janë kontraband dhe shkelje të drejtës së pronësisë industriale. Gjatë kontrolleve të nisura që prej fillimit të muajit dhjetor në të gjithë vendin janë konstatuar e goditur edhe disa raste të tjera në Dibër, Tiranë, Durrës, Lezhë, Korçë, ku janë proceduar penalisht 5 shtetas. Vetëm javën e fundit në të gjithë vendin janë kontrolluar 378 subjekte, dyqane të ndryshme, markete apo supermarkete, si dhe tregje të shumicës.